Rama, të ndëruar teleshikues, si që kemi njoftuar në kuadrë të emisionit tonë televiziv me titull Kosova, Panvarsia dhe Diaspora, kemi ftuar sonde në studio zotin Dom Anton Qira, famulltari i kishës Shënpalit, një veprimtar i shquar i çështjes kombëtare në tërsi dhe veçanërisht i çështjes kosovare. Dom Antoni, mirë se erdhe. Dhe faleminderit për kohën që na dha dispozicion për të bashkëbiseduar së bashku. Është kënaqësi me të janë mesin tuaj dhe parashikuesve të cilët kanë më nëpërcjell gjatë kësaj bisede me rastin e këtyre ndodhjeve të fundit, sidomos për Kosovën, të cilat janë shumë të rëndësishme për ne shqiptarë që jemi vite më radhë në emigrim. Po, do më thoni, si lider shpirtëror e fetar në Kosovë e tashmë afro 20 vjetë në diasporën e Shtetet Bashkuara të Amerikës, veçanërisht në Michigan, gjithashtu si pjesëmarrës në sa e sa aktivitete në mbrojtje të çështjes kombëtare veçanërisht Kosovës, sidomos kohët e fundit, pra dhe si pjesëmarrës në konferencën e famshme të Rambujes, ku konturuan, të themi, qeverisja e ardhshme e Kosovës, cili është mendimi juaj për situatën e tanishme në cilën ndodhet Kosova? Po, të gjitha trojet e banuar nga shqiptarët janë përballuar gjithmonë gjatë historisë me tortura të ndryshme, si fat që i kemi pas harta që da në rrëthën me shkijet në veri, në përgjësi Malazia si të Serbet, edhe pastaj në tjetën pjesë Macedonasit, që është edhe rreziku më i madhi greket në jug, kështu që kemë përjetuar vërtet një tragjedi të madhe, të cilët janë mënuar me na zhduk, me na eliminuar nga harta e botës si popull edhe si kom shqiptar. Kemi disa faza këtu, të filluar në histori. Kemi 5 vjetorin mbretërisë otomane, e cila në ka shkatrue, në ka eliminue, në ka shkëput nga kultura, se popullit shqiptar vërtet viteve në që shkoni në historinë në popullit shqiptar viteve 1200-ën, 1268-ën, keni universitetin në Durrës, i cili ka pas forcën më të madhe në atë kohë, i treti universitet në realitet në botë me atë të Italisë dhe me atë Sorbonës, për mi dhanë titujt e doktorave. Mirë po me ardhjën e turshve, se që dim viteve 1469 me vdekjen e herojt tonë të madhë Gjergj Kastriotit, u eliminuan këto gjana, u shlyen nga historia, edhe kështu që populli shqiptar u majt, por u majt me shumë vështirësina, mujti për me përjetue mbarimin e kësaj mbretërie në fillimin e shekullit 20. Ma ne kemi fazën e dytë, që është lufta e parë botënore, edhe lufta e dytë botënore, cilat kanë shkaktuar, sidomos tash e kemi anëmisht tjerë, slavët Malaziasit, në vitin 1912-ën, pasaj sërbet në shpinë, sidomos ma vonë kemi edhe bulgarët, të zirtunimojnë të një njëzë përsëri me eliminimin e popullit shqiptar nga trojet tona, një mënyrë apo një tjetërën. Kemi sidomos luftën e dytë botënore, ku na mu më kujtohet shumë mirë si fëmi, në Kosovë është bërë luftë e madhe, të i zëruë njerëzit shqiptarë, fes islame, me i quë për Stamol. Edhe ishte stacioni parë Shkupi, ata që dilëshin nga Kosova në Shkup, nga ndërgandalu përgatishin edhe të gjithë i përcilëshin në Turqi. Pasta e kemi viteve 1950-tave, ku më bo i njajti presion në pjesën katolike, ku të gjithë argentarë të qyteteve, si që qyteti Prizrenit, mandej Gjakovës, Pejës, Frizajt, Prishtinës, e kanë marrë, i kanë shtrengu për me lëshu ato vende, edhe me shkuë në Kroaci, në Zagreb, apo në Zadër, apo në Split, apo në Rijek, edhe kudo që i kanë në ato vende, i kanë pasurin prej Rankovicit, që kudo që ja kanë gjithë gishtin këtë dyqan e du, atë dyqan është dashtë me javëdhanë këtë në njëzve, kështu që me na eliminuën një shqiptarët pjesë islame, edhe pjesë katolike, për mujtë me okupue Kosovën është në një mënyrë shumë të lehtë, pa luftë, pa kursen. Pasa kemi Kosova pjesa më e madhe e cila e shkëputën prej Shqipërisë
nëns, me një sumë të madhe të popullit prej 2 milion banorës, të cëtë kanë përjetue mandi tragedinat tjera ma vonë prej këtune njëzë cilët kanë dishrua me na hangër, me na eliminu. Vërtet, kjo që thoni ju që rëbeshet të mëdha, represionet të mëdha janë ka sulur ndaj kombit shqiptar për ta coptuar, për ta shuar se egzisturi, por realisht ka rritur të qëndroj. Ka rritur të qëndroj dhe nuk ashtë rritur të asimilohet plosisht dhe kjo është në sajet të qëndresës heroike të bive të ti që arritëm dhe riktu. Dhe vim tani ke momenti, domantoni, ju si biri Kosovës keni përjetuar nga afër dhunën dhe presionin serb të ushtruar ndaj popullit kosovar, gjithashtu keni ndjekë dhe nga afër lëvizjet dhe përpjekjet e vazhdueshme të bive dhe politikanëve shqiptarë për të fituar pavarësinë e Kosovës, për të rezistuar dhunë serbe dhe për të fituar pavarësinë. Si janë fiksuar në kujtesën tuaj këto momente të vështira të popullit të Kosovës? Po, shqyrëni se këto nuk kanë fillu mërna një dite ose mërna një nate, kanë qenë planet të serbe cilë të i kanë planifikua me kohë për më arterit e kjoja. Kanë fillu një mënyrë, nëse nuk kanë arrit atë mënyrë për me realizue, e atë mënyrë kanë fillu mënyrën tjetër. Kujtohet, si e thash për para, do më thonë viteve 50-tave me pjesën katolike, argentartë, mandi me pjesën fejës islame, të cilët i kanë përcjell për Turqi. Kemi viteve 1956 në sene, aksion i armëve, ku është bërë një tragedi e madhe, ku shumë njërës në atë kohë, i kanë prish, i kanë sakatue, mandej të i raf për një pushk, një pushk kanë shqit 100 herë, do me thanë, ja u kanë kërku pusht, njës të shkret nuk i kanë pas ato armë, nuk i kanë posedue, por është dasht me gjithë, edhe me ble, edhe me prune, kështu që me la vetën si e ka pas pushin që dhe nuk e ka posedue. Kemi shumë raste që janë vra njëzit maleve, i kanë vra në për burgjet e Kosovës, kemi një burg në Pej, ku i kanë vra njës me qëkic, edhe mandej mërë e qëtë në bjeshtë në emona, që ka dasht me shkuve me hikë për Shqipëri. Ashtu jënë eliminuën njëzit, ashtu jënë eliminuën inteligenca kosovare, njëra të lojlëshme për i të turave të sërve, por falë zotit, që kjo nuk vazhdoj shumë, në vitet 1964 të nësirë në 65, humbi Rankovici edhe kështu dulën pa shërri ti edhe shërri Serbis me poplën shqiptarë. Kujtojtë në atë ko, tëri në atë ko, Marshal Tito nuk ka guxu me ardhë në Kosovë se ja kanë bërë bujë, nëse ti shko në Kosovë nuk japin përgjegje për jetën tuj, se shqiptarë të janë shumë të rëzikshëm. Mirë për ku ka ardhë Titoja s'pari tërë në Kosovë, kam e ti i qmendun prej mikpritjes, buke krype zemre kanë prit në për qytete, thot mu këtë nërëshima kanë transferu e këta njërës, do më thonë shqiptartë nuk qenë kanë ata që më pasan thanë.